takim një musafir të veçantë në studion e televizion të ria. Tek ne në studion është Arber Kadriu, i cili para pak ditë shka përfunduar edhe studimet post-diplomike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se pikrisht në Washington DC. Arber, mirë mëngjes dhe mirë se erdhët në studion e televizion të ria. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Ka një vit që nuk keni qenë në këtë studio dhe pikrisht të kemi me siguri se çka të plasim, sidomos pas së provojës që keni pasur gjatë një vitit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E vërtet, edhe po vjen shumë mirë që rikthehem në studio pas një kohe. Orber, ju keni përfunduar studimet postdiplomike në të drejtën ndërkombëtare, e drejta ndërkombëtare publike, mos gabofsha. Mund na flitni pak më tepër për provojën e juaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikrisht keni qenë në një kohë interesante kur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka mbajtur edhe zgjedhjet presidenciale, ka qenë një diçka që ndoshta vështirë është përsëritet një gjë aty. E vërtet, ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. E saktë unë kam përfunduar atje studimet postdiplomike në fushën e së drejtës ndërkombëtare publike në Universitetin American University në Washington DC. Atje kam shku si bursist i programit të quajtur KF, ose në gjuhën angleze Kosovo American Education Fund, që është një organizat e Kosovës, e cila administran një fund të ndarë nga USAID në fillet e pas luftës, e cile program ka për qëllim, dhe më thënë, me i dërgu studentët e Kosovës, studentët cilë të tregojnë, dhe më thënë, një performancë akademike, po edhe profesionale në Kosovë, pastaj për të ndjekë studimet postdiplomike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për të rikthy në Kosovë për me kontribu në zhvillimin e gjithë mbashëm të shtetit të Kosovës. Është vërtet, gjatë kohës sa kam qenë atje, kam pas fatin me qenë në Washington DC, në qendrën e zhvillimeve politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po në atë kohë janë zhvilluar edhe zgjedhjet ndoshta më të çuditshme ndonjëherë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kam pas fatin që të përcjell nga afër zhvillimet ditore, normale, jetën e qytetarëve gjatë kohës procesit zgjedhor, edhe më pas se cilat janë domethënë ndryshimet në ato se si i shohin njerëzit zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për me krasua me zgjedhjet në Kosovë. E thasht, kanë qenë një prezgjedhje më të çuditshme në një herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kanë çuditë edhe njerëzit atje, po problemi ka qenë që Washington DC si vend është një prej vendeve më liberale, nëse mund të them, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ata përgjithsisht ka një qasje më liberale dhe përfasojnë më shumë, dhe më thënë, politikat cilat ndjek partia, dhe më thënë, demokratike atje, më shumë se sa republikane, dhe aty ka mujtë nështë ta me pa një anë të medaljes, për derisa në pjesën tjetër të shteteve tjera të Amerikës, kam dhe diçka tjetër, dhe ka qenë interesant me bëllë atë krasje. Me gjitha të, Orber, është interesant se gjdo sondash ka thënë që Hillary Clinton tjetë fitusë e zgjidhës, si ndodhi pikrisht të del fitusë të Donald Trump? Është e vërtet, por në zhvillimet, jo vetëm në Amerikë, por dhe zhvillimet sa të kanë paraprin në Britaninë e Madhe me Brexitin, ku gjdo herë sondashët të regoni se Britaninë e Madhe dhe të këllë në daljes nga BE-ja. E njëta ka ndodhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ideja është që një numri madhi njerëzve që konsiderohen të pa përfasuar nga politika në qendër, nga politika në Washington DC, në sondazhe, përgjithsisht nuk kanë pranuar të deklarohen se, ose kanë deklaruar rrejshëm se do të votojnë për një kandidat tjetër, pra Hillary Clinton, për shkak të portretizimit të kandidatit tjetër Donald Trump, që ndoshta nuk ka qenë kandidati më simpatik, themi, për të thanë se do të votojmë një kandidat tjil, dhe sondazhët do mënë kanë tregu diçka tjetër nga realitit diçka ndodhë në teren, dhe besoj që aja ka qenë një surprizë e mirë, por një surprizë cila po përcjellet edhe në vendet tjera të botës, besoj që Franca është një prej vendeve të cilat ndoshta i kanë ikë
një dukurie të tillë, po besoj që janë një gjë të tillë mund të ndodhë edhe në vende të tjera. Megjithatë, është interesant sistemi i zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur dihet se Hillary Clinton ka fituar votën popullore. Megjithatë, Trump është president. E vërtet, edhe atje, do të thotë, mënyra se si është ndarë, si zhvillohet procesi i zgjedhor, një prej mënyrave për zgjedh është vota popullore, por pastaj vota popullore klasifikohet në vota të antarëve të kolegjit votues, e që kolegji votues përbëhet nga antarë të cilët votohen proporcionalisht nga madhësia shteteve të ndryshme që përbojnë federatën e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe del që një numër i madh i shteteve të cilat janë më të vogla në numër, kanë votuar për Donald Trump, që në fund të ditës kanë mbledhur numër më të madh të votave elektorale, sesa vendet e tjera që kanë pasur numër më të madh banorëve, është edhe një zhvillim më të madh, qoftë ekonomik, qoftë kulturor, qoftë social, të cilët kanë votuar për Hillary Clinton. Marim shembull, në Washington DC, është një vend i vogël, mirë po që ka një rëndësi, ka votuar për Hillary Clinton. California, që është shteti më i madh i Shteteve Bashkuara të Amerikës, që i ka 52 vota, nëse nuk gaboj, elektorale, ka votuar për Hillary Clinton. Jo, po pastaj shtetet e tjera, si që janë Ohio, për çudi Wisconsin, që çdo herë në 2-3 zgjedhjet e fundit është demokrate, edhe Michigan, e cila ka qenë demokrate, kanë votu për Donald Trump, dhe kjo e kanë ndru, dhe më thonë, komplet votat elektorale kanë dalë në anën e Donald Trump, dhe në fund, Hillary Clinton është dashtë ngushëllohet me votën populore, pra me një numër për më shumë se 2 milion votash, më shumë se sa kandidati tjetër, po që sistemi e ka bëhet tillë që rezultati më shku në favor të Donald Trump. Të këtemi pak punës juaj, atje që pra studimit që keni bërë, në më të pak më të për ka pasur student nga të gjitha vendet e botës, ka qenë një, ndoshta një provoje mirë, një shkëmbim provoje, është ndoshta edhe me student të shteteve të tjera të mbarë botës? Absolutisht, unë kam pasë fatin që programin në cënë nga mdjek, shkolla në cënë nga mdjek, është një për shkollave që mundohet që absolutisht me pasë një diversitet të kombëve, kulturave të ndryshme, në brenda programit, unë kam pa student nga më shumë se 24 vendeve të botës, pra programi ka qenë, ka përba rreth 50 student, pra 50 student nga më shumë se 25 vendeve të botës, besoj që tregon për një diversitet jashtëzakonisht të madhë, dhe aty edhe kjo të bën me përpos atë pjesës akademike që shkolla ofron, dhe klasëve që të ndjek, të ofron mundësinë që ti me njohë njerëz nga vende ndryshme të botës, me mësu eksperienca, dhe njerëz të cilët kanë kalu eksperienca të ndryshme, jo vetëm njerëz të cilët kanë përfundu studime dhe pëndjekin studime në master. Aty ka pas njerëz që kanë pas mbi 10 vite përvoj pune në organizata ndryshme ndërkombëtare, në organizata shtetërore në shtetet e tyre, dhe ata kanë përcjell një pjesë të eksperiencës e tyre në klasë, në diskutimet që kemi pasë në klasë, dhe po ashtu ata përbëjnë grupin e njerëzve dhe rjetin e njerëzve me cilët unë vazhdoj të kemë kontakt, dhe do të vazhdoj të kemë të kontakt në të ardhmen, me cilët mund të bashkëpunoj, mund një njerëz të arshëm të që mund të udhëheqin shtetet e veta, apo mund të udhëheqin organet rëndësishme të vendeve të veta. Dhe kjo është një pasuri e veçantë për mu, dhe është pjesa, besoj, ma vlefshme se sa pjesa e klasëve dhe diplomës që ka marrë, edhe për këta ndihim shumë. Kini qenë i vetmi nga Kosovët në këtë program? E vërtet, këtë vit, kam qenë i vetmi, edhe pse vitin e kalum dhe të njëjtin program, ka ndjekë mësime 3 student nga Kosova. Këtë vit, për fatë të mira, po të keq, kam qenë i vetmi për të përfaqësu Kosovën, këtë shtetin tonë të ri, dhe atje nuk ka qenë e lehtë. Se unë besoj që sa më shumë njerëz si të ketë, përfaqësojnë edhe më mirë gjitha shtresat kulturore, sociale të Kosovës, po gjithatë.
Pas klimit në Kosovë, është ofruar dokush të kërkoj ndoshta ndihmën profesionale të juaj që keni përfituar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo ndoshta edhe ju jeni lën anash sikur shumë të tjerë? Jo, jo, unë nuk është që jam lën anash, a bile nuk pretendoj të them një gjë të tillë. Unë tash së fundi kam marrë, nuk ka as edhe një muaj. E vërteta është që unë vetë kam dashur të kem një kohë pauzës, reflektimit, sepse edhe studimet nuk kanë qenë edhe të lirë. Dhe unë nuk e kam shprej vetën, nuk kam shprej vetën të hapur për çfarë do mundësie të cila mund të ofrohet. Unë kam disa mundësi që atë jam duke i shqyrtuar me planet të sati këmë zhvillu atje dhe kontaktet që këmë zhvillu atje. Dhe po e shfrytëzoj kohën për me reflektu sak në ato që ka përdu atë vendimet që do t'i marë për tërmë. Po, përgjithsisht, ka mundësi Kosovë, unë përkundër një numër të madhë edhe të shokëve të mi, të cilët shokëve të mi e cëtë, kam bëtë një të në rrugë, unë e shokë që në Kosovë ka një mundësi të madhë për me bëtë diçka, dhe që njerëzit nuk lijen anash, po duhet, shpeshara duhet edhe ne vetë ofrohemi për të kry punë të ndryshme, ose për të njësë biznese, për të njësë ndërmarit, cilat është ta mund të janë sukseshme. Mund të rrasim pak edhe për Kosovën, se i përket Kosovës, pasi këndi studiuar, ndoshta nga një kënd tjetër, po ta shosh Kosovën, mund të gjikosh më ndryshe, më qetë, ndoshta. Nuk këndi qenë këtu, mirë po kurini këtu, këndi mund t'i vrejnë ato farë. Gjërat që kanë ljevizë, si pozitivisht, ashtu dhe negativisht? Janë një numë, bëse që shushnia zhvillohet, nuk ka përpos luftrave të moja këto, që ndalojnë zhvillime, shushria zhvillohet vetë dhe tiju. Êshtë e vërtet, sa kam qenë atje, mënyrën që kom shiku zhvillime në Kosovë janë më ndryshe. Njëri ju ishe me një sy, nështëta ma kritik, ma neutral, më të qetë, nuk i brenda procesën, nuk i brenda diskutimeve të njerëzve. Ka zhvillime të mira, ka zhvillime dhe negative, absolutisht, nuk i mohaj. U besi që na duhet me ndryshu nështëta, duhet me kalu në një fazë më të hafshme të zhvillimit, për mi mëri nështëta shtetet tjera, atë sa të janë prafërsirësina në zhvillimit të tyre. Na u besi që duhet të hapemi për ide, të të hapemi për njerës të ri, për ide të reja, si shëqëri edhe, besi që absolutisht nuk ka nëri probleme në atë aspekt. Zgjedhjet e fundit në Kosovë, si keni parë ju këto zgjedhje, keni një mundësi të mirë të krahasoni ato të cilat janë mbajtur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa ndoshta është të pakrahasueshme në ato me këto që janë mbajtur në Kosovë? Dukuritë shoqërore, të cilat munden me ndiku në procesin zgjedhor, besoj që mund të janë ngjajshme. Njerëzit kanë probleme, probleme mund të jenë ngjajshme, ju po ndoshta shumë shtete përballen me munges zhvillimit ekonomik, është mund shfaqen problemet në ndryshme sociale, të ca ndikojnë në mënyrën se si votojnë. Unë besoj që ka paralele cila mund të tërhiqen kur flasim për Amerikën dhe zgjedhjet në Amerikë dhe zgjedhjet në Kosovë. Unë besoj që zgjedhjet në Kosovë kanë të regu e para punës, se pas mendimin të jam një pikurit madhe politike dhe një pikurit në anën e qytetarve, për të regu politikanëve që din me votu, që din me ndërshku, din edhe me përkra, dhe se nuk janë njerës të cilë dani me votu si militant. Dhe kjo më ka bëha ma shumë krenar, si sa qëfar dhe tjetër. E dyta, kultura në gjatë procesit votimit. Si që kanë qenë një prezgjedhjeve më të mira në një herë të mbojtër në Kosovë. Dhe këto zgjedhje i kanë bëha qytetarë, nuk i kanë bëha pjesa e politikës, nuk i kanë bëhë parti politikës, shpeshe parti politikët kanë tendencen me kryu situata në të cilat qytetarët bëjnë gabime dhe në amën të partive politikë, kësoj here qytetarët janë tërhjek. Unë kam pas fatin edhe me ndjek për ofër në vëzhgimin, kam vëzhgu zgjedhjet, si vëzhgu së mobil. Dhe një prej, që përdu me nda, një prej kulturës, zhvillimit kulturur në të mbajtjeve zgjedhjeve, ka qenë komisionerët, edhe ka qenë gjatë procesit në mënimit të votimit, kam qenë në një klasë, në Kaçanik, edhe në atë klasë,
kanë qenë të diskutueshme dy vota të pavlefshme. Po ato vota të pavlefshme shumë lehtë kanë mund të jenë edhe të vlefshme. Mirë, po ka pas një mënyrë si u votu, ka qenë të diskutueshme. E diskutimi mes komisionerëve se vendimi për të shpallë të pavlefshme do të mund të jetë në kundërshtim me ligjin e fuqisë për zgjedhjet. Edhe se të fundit mund të përballen edhe me organet e drejtësisë, i ka bua ata më zhvillu një diskutim kështë gjatë, se kush do të marrë përgjegjësi penale nëse bojnë gabime, edhe pse, në shikim të parë aty nuk ka pas hapësirë për ndonjë përgjegjësi penale ose diçka tjetër. Po vetëm diskutimet, se aty mund të ketë hapësirë për përgjegjësi penale, i ka bua ata, edhe më ka bua mua me mendu që ai proces gjatë tërë ditës në atë klasë, sepse më s'kam qenë gjatë tërë ditës klasë, ka pa mendu që gjatë tërë ditës ka pas diskutime tila për ndoshta ndë një paregullësi të vogël që ka ndonë. Dhe kjo më ka pa mendu që njerëzit tashmo janë vetëdijsu, dhe se nuk ju intereson që a përfasojnë parti politike, ju intereson vetëvetja, se a mund përbollen me ligjin, a mund përbollen me pasoja tjera gjatë pas zidhe. E kjo më ka pa mundi i mirë, kjo është një standard që mund t'jeti njajshem me standardet e zgjedhim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj mënyrën se si kanë votuar qytetarët dhe sondazhet para zgjedhjeve kanë treguar që qytetarët dinë edhe me mshef votën, dinë edhe me shfaq njëjtësi në Amerikë, me shfaq diçka vetëm në procesin zgjedhor, që mas neve mund nga udokë dhe që veqme. Kem rezultate që farë janë, kem panin, koalicionin panë që prinë, që ka dalë fituës dhe pas ta jeshtë televizje, vendvendosë, LDK, PAN thot që i kemi numra për formimin e qeverisë, partitë të cilat janë e dyta dhe treta thonë kemi vijat e kuqe, si shenë gjithë këto zhvillimet e fundit dhe apritni që shumë shpejt të formohet edhe qeveria e Kosovës? Sistemi i Kosovës dhe sistemin zgjedhor, pastaj sistemi qeveresës, po e imponon një situatat e ngjashme, në cilat nuk dihet si kush, edhe pse partitë fituese fitojnë shumicën, në kuptimin, fitojnë numrin më të madh votave, prapë nuk e kanë shumicën, të regon që, do më edhe eksperiencën të kaliumën, të regon që dhe është ta këmë e posë probleme për me formu qeverin. Unë besë që kjo e ka rritë, ndë është ta një frimë, i ka pak dhe një masë i ka reformu edhe partitë politike, edhe besë që nuk është gabim. Partitë PANI mund deklaraj që i ka numrat, dhe ata edhe mund t'i kenë numrat, sepse askush nuk e den kontaktet individuale që kanë partit politike me deputet të cilet ende nuk janë zyrtarisht deputet, po të cilet prafërsisht dihet se po të jenë. A dim se në partit ndryshme politike ka indive të cilet letësisht kalojnë taburet ndryshme. Kjo e përbën edhe diversitetin në politikë në Kosovë, është vlerë e Kosovës, do më thanë mund pajtomi ose mos pajtomi se është vlerë e mirë, po që është vlerë ekzistan, pastaj edhe parti tjera, vetëvendosja, e cila po del tjetë si partia më e votuar në Kosovë, pretendon që të bëj koalicion me koalicionin tjetër LDK AKR-NIS edhe alternativa. Unë besoj që këto parti dhe të kenë diskutime ndryshme, po në fund të ditës vendosët për qështje pak ma të nuaja sisa për qështje të ne si qytetarë thjesht presim dhe mund më surprizohme edhe për partive të cilat të vënojnë vijat kuqe dhe zhvillimeve që mund të ndodhe. Ajo shka mund të shohë më realisht është që vetë vendosëja nuk do të pranaj ty në një koalicion me PDK-n. Dhe LDK janë njëjtë e ka thënë? Dhe LDK janë njëjtë, po nuk i dihet se është dhe të tjetë në gjendje LDK-ja të kontrolloj antarë të koalicionit apo deputet koalicionit të saj, qofte deputet partijës saj. Shu që të tjetë interesante zhvillimin, mirë po, në mendimin tim, nuk dhe të ishte asë një interesin e mandatarit nga ona e panit që të ketë një qeveri e cila më varët nga individ të cilët kalojnë apo e votojnë qeverin vetëm për hirë të qeverisë së ti dhe unë besi që është në interesin edhe të ti që të ketë një qeveri pak ma stabile. Nuk ka rritë të merë numërin nevojshëm të votave për
pas një qeveri stabile, një qeveri e cila varet prej 20 deputatëve të minoriteteve, ose më konkretisht kur varet nga 8 deputat apo 9 të listës sërbska, nëse që nuk është një qeveri që e qën Kosovën në zhvillimet e nevojshme. Nëse arrijet kjo, prapë do të kemi një opozit shumë të fort, vetëvendosja dhe LDK-ja. Do të jetë një opozit bukur e fort. Është e vërtet dhe unë besoj që do të t'i bëjnë nderë. Së pas mendimi tim, do të t'i bëjnë nderë. Dhe mendimi tim dhe analizës ime, do t'i bëjnë nderë vetëvendosjes. Unë besoj që në momentin më të mirë të mund shumë është vetëvendosja, e cila ka të regu që mund të rritë votat në njërë eksponenciale, mund të përfatësoj një frim të njerëzve, se mendojnë se partit të tjera që kanë qenë pushtet nuk meritojnë të jenë pushtet ende, dhe aja mund të zgjeroj kauzën e tilë, mund të zgjeroj paknatësinë e njerëzve, mund të njësë të marrë dhe vota nga njerëz të cilët dem, baba dem, kanë dhënë vota për një parti politike, apo kanë qenë militant. Unë shohë një numër të madhë njerëzve të cilët kontaktojsh dhe ditë të si të kanë qenë ndështë edhe militant një partije e si të kanë votu ndryshe në këto zgjedhje. Dhe kjo kam i ndimu vetëndose. Se a kam i ndimu LDK-s në këtë rast, LDK-ja përqudi qoftë edhe kur po është në opozit edhe në pozit, në është ta ma shumë se 7 vitet e fundit, ka të regu që nuk ka rrit me përkëthy kontributin qoftë në pozitë ose në pozitë në një mënyrë të cila mund të arrisë numërin e votave. Ajo kam bet në shtratin e votave cila ti merë zakonisht. Kjo nuk do thë që mund të rrinë atë comfort zone për një kohë gjatë, shu që është për të pa, po qeveria e cila në opozitë ka vetëvendosjen e LDK-n nuk do tjetë qeveri me një jetë gjatë. Sëpse numrat të regojnë një gjatë tjilë, është qeveri jo stabile. Mund të kemi dhe zgjedhjet parakoshme? Absolutisht, unë besoj që në qëfar do varja unë të zgjedhjet parakoshme janë në derë. Shumë shpejt? Jo shumë shpejt. Nëse nuk arin qeveria të formohet? Ato janë zhvillime shumë interesante që më ndodhin, po unë besoj që ato dhe të i kalohen. Do të i kalohen dhe do të eliminohet mundësia e shkuarës në zgjedhje. Është në interesin qoftë partive të panit që mësë shkohet në zgjedhje. Sepse ata kam po që një trend i votave nuk kam ju ndimu në nivelin qëndror, pas taj ata kam probleme tashma në dek të cilat kanë tregu rezultatet të dëpta, dhe tash kanë zgjedhjet lokale, dhe ta do të mundohen që ofertën në nivelin qëndror ta përkthej në një ofertë në nivelin lokal, për një ofertë më të mirë, për me atraktu njerëz dhe votus, për me votu për ofertën për nivelin lokal, dhe më në besej që nuk është në interesin e tyre që të njitë në kohë që ata të kanë edhe zgjedhje. Kështu që është gati se pa mundën që të ketë zgjedhje, më besej që të ketë qeveri, po njëra konstelacioni i fuqive dhe numra dhe votave që egzistojnë, nuk dhe të bojnë mundën që qeveria të ketë një jetë gjatë. Një jetë gjatë. Në gjatë, qeveria e cila pritet të formohet, presin dytyra, mjaftëron, dasin, se përket rafshit ndërkontar, duke filluar nga gjykata speciale, e cila pritjet njësë të funksionaj, edhe pritjet ngritjen e akuzat e para. Pas taj kemi demarkacionin malin e zi, që është një proces që lidhët kryepot edhe me qytetarët, me liberalizimin e vizav, po ashtu edhe asociacioni komunave sërbe. Janë, mund të themi, tri ndoshtë ato problemet e para dhe kryesore që jo vetëm që u balafaqua dhe qeveria e kaluar, mirë po dhe kjo qeveri do të balafaquat me këto. E vërtet, janë sfida jashtëzakonisht më dha, ja? Për qëfar dhe qeverije, qëfar dhe, dhe më dhanë, përbamje të qeveris që dhe të ketë Kosova, janë sfida të cilat të i kalohen jo me një qeveri të vetme, po edhe me një opozit konstruktive. E ne kemi po që në qeveri në kaluar ose në qeverin që ende eksiston, nuk kanë arrit të kalohen një numëri madhe që ështëve përshak të pët njëtave probleme demarkacionit apo dhe asesacionit komunave, shqyrë një problemet e tila ndikojnë që qeveria mos funksionaj. Dhe unë besej që të njëtet kanë mu përbalë dhe duhet një konsensus maj përgjithshmë edhe partive opozitore që ato të i kalohen apo të gjindën modalitetet cilat nuk do të pengojnë funksionimin e
e organeve të qytetit. Po më besoj që ato janë sfidat cilat kalohen lehtë nëse koni konsensus për gjithshëm. Po më besoj që sfida moja të cilat nuk mund të kalohen lehtë janë problemet e përditshme të qytetarëve, sa të kanë bënë me ekonominë e këtij vendi, me mënyrën se sta këta qytetarë, mënyrën e jetesës tyre, lirinë e tyre për të lëviz, lirinë e tyre për qenë të ekspozuar në kulturat të ndryshme të botës, besoj që janë probleme më të mëdha se sa. Sa asociacioni komunal. Megjithatë liberalizimi i vizave edhe demarkacioni kemi fjalën, mirë po edhe asociacioni edhe gjykata speciale mund të prishë raportet e Kosovës me partnerët tanë ndërkombëtar që kemi në rrafshin ndërkombëtar, ju si ekspertë këtë çështje, si e shihni këtë? Kemi pas rastin, ka pas thirrje nga të vazhdueshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më pas edhe nga vetë Bashkimi Evropian që të kalohen demarkacioni. Mirë po, një gjë e tillë nuk janë dëgjuar pikërisht ato kërkesat, thirrjet nga miqtë tonë. E vërtet, ajo që shohon është që duhet të ndohen probleme. Asociacioni është problem tjetër, demarkacioni është problem tjetër. Dhe çështja e demarkacionit është një interesin, ka qenë interesin të Shteteve Bashkuara të Amerikës, që moralizi të ketë a demarkim me Republikën e Kosovës, se ka qenë vendi i fundit që moralizi nuk ka pas demarkim. Për t'i mundësu, moralizi me plëcu një prej kriterëve atje për në ndërsim në NATO. Dhe është një interesin e Republikës Kosovës që të ketë një fqinë si moralizi, si antar i NATO-s. Dhe besoj që ka qenë një interes i përbashkët që kjo çështje të kalohet me një procedurë pak ma të shpejt dhe të mungojnë diskutimet ndoshta ma përmajtësore. Dhe mënyrën se si e shoh unë ndikimin e vendeve të tjera mike, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo edhe BE-s, është që këto shtete zhvillojnë politika geostrategjike, të cilat shpesh herë na përfshijnë edhe neve si Kosovë. Unë besoj që kemi fatin që ne jemi pjesë e politikave. E dyta, ne nuk mund të kemi ndikim të madh në se si bëhen ato politika. Mënyra e ndikimit tonë është nëse jemi konstruktiv dhe bëhemi pjesë aty në politikave, po besoj që shpesh herë na shfaqim jo konstruktivitet, po për hir të interesave të këtyre shteteve, ne jemi pjesë e këtyre zhvillimeve. Dhe unë besoj që ne nuk duhet mja bëhet qefin një shteti mik, po ne duhet jemi konstruktiv kundrejt zhvillimeve që po ndodhin. Unë besoj që është në interesin tonë me vazhdu një fëqësi të tillë, kur kemi një ndikim njërë zakonisht të madhë të Rusisë në Balkan. Unë besoj që momenti ku ndikimi i Rusisë në Balkan, momenti të anishëm është momenti ku Rusia ka ndikime më të madhë në Balkan. Është kulmi, ndikimet që ka ndonë në Maqedoni, grushteti, tentativa për grushtet në Maldëzi, vetë shpërfaqin një majë të icebergut të ndikimit rusë. Dhe në këto momente ku edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës përballen me sfidën e ndikimit rus edhe në zgjedhjet e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ne duhet jemi konstruktiv. Ne duhet jemi aktor konstruktiv e këtyre zhvillimeve që jo t'i shkojmë kashi, po të mbetemi pjesë e proceseve, dhe mënyra që zhmesim pjesë e proceseve është vendimi. Lindja apo penetim, më besoj që shumica e njerëzve këto mendojnë që e kemi qartë këtë çështje. Shumica absolute besoj. Po, mirë po edhe veprimet duhet janë kashi. Dhe kjo nuk duhet shihet si presion i shtetit fqinje. Jo, unë besoj që është shumë e thjeshtë takimet që ndodhin mes zyrtarëve të State Department edhe zyrtarëve të qeverisë Kosovës janë të tilla që ata tregojnë opsionet dhe ne e zgjedhim. Nuk janë opsionet që neve na imponohen. Kështu që lirisht ne mund të kemi diskutime, po ne jeni si popull edhe kemi, e kom vrejt, ne jeni si popull kemi qef me diskutu shumë, e me marrë vendime pak, e unë besi që aty në çështjet e tilla duhet merren vendime shumë, diskutohet ma përmbajtësisht dhe ma pak. Sa i përket zgjedhjeve në Kosovë, zgjedhje interesante patum edhe në rajon, duke filluar nga Maqedonia, ku tani për të parë kemi edhe një krye parlamentar shqiptar, dhe atje opozita arriti ta përmojë qeverinë pas shumë problemeve që kanë. Mirë po tani kemi edhe në Shqipëri një parti socialiste që merr shumicën absolute dhe do ta krijojë vetë qeverinë në Shqipëri. Unë besoj që Ballkan votues dinë me ndëshku, po dinë edhe me përkrah, situata të cilat
ose parti politike të cilat nështë ta ofrojnë një alternativat mirë. Tash, në Maqedoni, unë mësaj që duhet mundo gjithdo proces, që ofë një Kosovë, Maqedonia, vë në Shqipëri, janë të ndryshme. Maqedonia është përbol me një numër sfidash para zgjedhjeve, në më thamë me një paknaqësi në ngritje me zhvillimet që ka ndodhë në qeverinë e Grujevskit, para qeverisë të tanishme. Dhe ajo paknaqësi është rritë deri në stadin në cilën partia e dytë partia e më e madhe opozitare të arritë që të mos fitojë zgjedhjet, mos dalë partia e parë, apo të jetë partia e cila ka një numër të madh votave dhe të arritë bëj koalicion me partitë të tjera opozitare dhe partitë shqiptare. E njëta gjë mund ndodhë në Kosovë, nuk i dihet. VV dhe LA mund të jenë koalicioni i cili mund të qeverisë Kosovën, dhe unë besoj që nuk kemi pse çuditemi për një variant të tillë, dhe është besoj që është i hapur për diskutim. Ndërsa në Shqipëri, qytetarët e Shqipërisë kanë për krah kërkesën e kryeministrit tanishëm Edi Ramës që të marrë timonin. Pra të marrë qeverisjen i vetëm në Shqipëri, që të çojë përpara reformat të cilat ai ka premtuar. Pra reformat më të mëdha që ai ka premtuar, reformën në drejtësi, reformën edhe të administrat reformën për qeverisje lokale, që nuk ka arritur me kalu. Dhe që është një prej reformave që ati ka proklamu shumë në zgjedhjet e kaluara. Dhe reforma është shëndetësi, edhe kuptohet antarësimi, fillimi procedura për antarësim në bashkimin e Vjan, janë proceset cilat ai donë që ti udhëheqë vetë, dhe jo me dikë në timon, si që shumë në ajë, dhe qytetarët e Shqipërisë e kam pranu një ide të tillë. Pra, kur ti delë dhe edhe pse, të themi të drejten, nuk është që qeveria kaluar ka pas një numër rezultateve aq megalomane sa njerëzit do të votonin... Po, mbi 71 deputet, mbi 50%, mbi po, sistemi atje është sistemi ndarë në zona, pra zonat ofrojnë mandate, kështu që a i ka rritë që gati në 95% të zonave, qarqeve, si që quajnë Shqipëri, të merë mandatet e nevojshme për të dhejtë qeverinë vetëm. Pra ata që, do më në qytetarët e Republikës Shqipërisë, kam pranu kërkesën dhe ofertën e Edi Ramës për të udhëheqë qeverinë vetë dhe për të qurë proceset për para. Unë besoj që është ka qenë nevojshme ndoshta një gjë e tillë, po zhvillimet atje mund të jenë edhe më interesante. Ka zhvillimet që do të thotë programohen për një reformë në sistemin e zgjedhjeve, që në një formë për tjetër, PD dhe PS janë të ndërsuar që të largojnë nga skena partitë të tjera të vogla dhe partinë tjetër shumë të rëndësishme LSI. Ka qenë mundësuar të postuluar se e ngjashme edhe Pani ka kërkuar që pikërisht ti ketë votat apo mund të qeverin vetë këtu në Kosovë, sikur se Edi Rama atje, mirë po këtu nuk, si thonë, nuk dhezi, sikur se në Shqipëri. Po, e vërtet, sepse ata nuk e kam pas qeverin, në udhëheqën qeverisë. Pra, qeverinë e udhëheqke LDK me Isa Mustafën, PDK ka qenë koalicion qeverisë dhe ka pas shumicën, mirë po nuk është situata njëjtë, pra nuk e ki mandatarin apo njeri në kryesor që përkërkan një mundësi të tilë, nuk e ki atë. E dyta, unë besoj që arroganca, si pas mendimit tem, arroganca e Panit për të kërku votën në një mënyrë të tilë, po të mos të regu se cilat janë proceset, cilat ata dojnë me qukur para dhe cili ka qenë kontributit tyre në ato procese, si që janë, themi, demarkacioni ku PDK-ja në qeverinë, para qeverisë sa Mustafa, ka qenë udhëhecë e qeverisë dhe ka udhëhecë procesin në demarkacionit, edhe që tash ende është problem dhe për me dola me thonë ma epë një timonin që ta udhëheqë procesin në cilin e ke udhëheqë në të kalumen, pëse që nuk është kërkesa e njëjtë dhe qytetarët nuk e kam pas e kërkes njëjtë, dhe një rëgonë se tjilë ka ndiku që ata mështë mi marë votat e nevajshme për me udhëheqë qeverinë vetë. Po në Kosovë, është ta ma shumë se 10 vitet e ashme, pa pandoj një ndryshim të sistemit që dhorë nuk dhe të ketë mundësi asë një qeveri, asë një koalicion apo parti politike që të ketë shumicën cilin e Kosova dhe Edi Rama. Orë, ne të falenderojmë shumë që kene gjithë kohë tjene në studion e televizion të Liria, foljëm për shumë tema, mirë po shpresojmë që këra vëtjera të që kemi, ndoshta për një temë të caktuan edhe ta
sqarojnë ta, kështjelojmë një temë të veçantë, mirë po, prapa kështë edhe njerë, ju kalenderojmë shumë që këne gjithë këtë jeni në studion të televizion. Refek, ishte kënaqësi, shumë më imë dhe njerë për ftesën.